Ura e zogut në milot e njuhur për arkitekturën e saj kritë të vëçan vion të mosketas një kujdes nga shteti. Me gjithë se këve për arti është monument kulture dhe mbrot me ligjë, ajo vetëm sa degradohet dita ditës. Vajzhdimish kjo ur ka rëmë prej personave të papërgjeshëm të cilët i kanë hequr elementet metalik për t'i shqitur më pas për skrap. Për këtë fenomen janë bërë disa herë denoncime publike nga specialistët e fushës. Por problemin më i madhë për këtë dhe kulturore është dëmtimi këmbave në anën verdore të saj, I gjithë materiali për betoni është hequr nga këmbët e urës, duke lënë vetëm elementet metalik. Për të mundësuar vaditjen e disa fshatrave të lejës, i gjithë lumi i matë është divijuar pikërish në anën problematike të urës, duke rritur reziku e dëmtimit të mëtejshëm. Me gjithë është në inventarin e Ministrisë të Kulturës, si një monument i kategorisë veçantë, banorët e zonës thonë se prej shumë vitesh nuk po të regohet as një kujdes, duke e lënë këtë objekt në mëshirë të fatit.